Dyert e qerdheve publike këtë enjte u hapën, por jo për fëmijët. Njërën prej qerdheve të krye qytetit e vizituan vetëm antarët e këshillit grevist të BSPK-s. Kjo pasi që ashtu siç edhe ishte paralajmëruar, filloi greva në tërë sistemin arsimor. Ju kujtohet kemi bënë një grevë modeste, protestë modeste me 8 prill. Hajde i shova. Kemi bërë një grevë një orë në qirë dhe në administratë. Hajde i shova. Kemi bërë një nga protestat që është vlefsuar nga më madhështoret e më dinjitozët me 20 maj. Hajde i shova. Prapë qeveria ka heshtur dhe s'është marrë as me ju, as me askem. Si pas jasharajt, qytetarët që kundërshtojnë grevën, mlefin që kanë duhet ta orientojnë nga qeveria dhe jo nga sindikata. Po ta kishim ligjin e pagave, krejtë këto qështje nuk do të thueshin dhe nuk do të bashin. Pra, qeveria nuk ka bërë asgjë, ne kemi bërë çmas për ta ruajtur. Dhe në pranit media të ndërruara, i lutë qytetarët e Republikës së Kosovës, mlefin e që kanë, mos ta orientojnë nga ne që kemi bërë çmas për të mos ardhur dhe këto, po ta orientojnë mlefin dhe gishtin ka qeveria. Edukatorët thonë se kishte ankesa nga ana e prindërve, por pavarësisht kësaj, hasën në mirë kuptim. Sot jam këtu të mbështesë fuqishëm këtë grevë, e cila rezulton me për arsyet e ndryshme, sepse kjo pagë minimale, të cila është një pagë minimale, e cila nuk i përgjigjet apo kërkesave tonë. Greva filloi edhe në shkolla. Ndonë se jo të gjithë, mësimdhënësit që i u bashkuan grevës, thanë se nuk do të ndalën deri në realizimin e kërkesave të tyre. Ashtu si që shpall nga përfaqësuesit tonë sindikal greva, dhe të thotë greva ka fillu sot në ora 9 dhe dhe të përfundoj atëhere kur realizohen kërkesat tona. Greva e përgjithshme në sektorin publik është pasojë mos arritjes së marrëveshjes në mes të sindikalistëve dhe institucioneve për rritje të pagës prej 100 euro deri në fillimin e zbatimit të ligjit të pagave.